janë këtu që Pacient, gjendja e pacienteve është relativisht e mirë, pra nuk janë të smura rënd, janë shtuar në fakt nga 7 janë bërë 13 në këtë momente, më shumë i ka kap paniku, kanë marje mençë, kanë dhe nauze, pra që i vjen për të vjell, shifrat e tensionit janë normal, ka një ullje të oksigenimit në organizëm, por me këtë po merremi tani. Jo, absolutisht jo, në këtë situatë tani nuk janë gjendje kritike. Ato janë gjithkohon në kujdesin e mjekve, kështu që nuk më mremenja që do të shkojnë në gjëndje kritike për jetën. Momenti parë ishte pa kritik, sepse ndodhën të pa përgatitur, urgjenca në ato momente ishte plot, tani ato që kanë qenë gjëndje më të mirë, i kemi quar lartë në përpavione, ju e shifni që po transportohen në ato dhoma ku ka oksigen, sepse momenti parë është që ato ka nevoj për oksigen. Kështu që në këtë moment ato kanë shkuar lart dhe situata në urgjencë po stabilizohet.